ka që neve nuk duan të themi që shpia jote nuk legalizohet, të prishet. Kjo nuk përjashton faktin që ne përgatisim njëre 20.000 objekte me bashkitë, kryesisht me bashkitë e Tiranës, të cilat duan të nxjerrin për skualifikim masiv. Ky fjalimi kreut të kadastres Artan Lame për të mos u dhënë informacion atyre personave që u shembe të banesa, ka gjetur zbatim të përpik të nga vartësit dhe tjene kadastre madje, edhe nga përfaqësues të Ministrisë e Infrastrukturës dhe vetë ARSH. Prej dy javësh, Autoriteti Rrugor Shqiptar ka zbritur në teren për të bërë matje të reja për vijimin e unazës së madhe, si edhe për ndryshimin e gjurmës së projektit i cili vijon nga i sheshi Shqiponia në drejtim të Paskuqanit. Hap pas hapi, unaza e madhe e Tiranës do marrë një formë dhe duke na dhënë mundësi që të nisim shumë shpejt të gjithë procedurat për sa i përket pjesës së re që do jetë nga sheshi Shqiponia për të bërë lidhjen me maternitetin e ri, pra duke kaluar nga sheshi Shqiponia në bulevardin e ri, më pas në Paskuqan dhe më pas tek materniteti i ri. Të kontaktuar nga Syri Televizion, përfaqësues të Autoritetit Rrugor Shqiptar deklarojnë se të gjitha informacionet e nevojshme për gjurmën e këtij projekti ndodhen në faqen e tyre zyrtare. Referuar kësaj përgjigje, ky është projekti që është publikuar në faqen zyrtare të ARSH-s. Ndërsa ky tjetri është projekti që po përdoret nga punonjësit e ARSH-s për të shënjuar me kryq banesat që pritet të shemben, numri të cilave shkon afërsisht 700 banesa. Të pyetur nga Syri Televizion, banorët e zonës deklarojnë se ky është një projekt korruptiv dhe ngren dyshime se gjurma është ndryshuar për të favorizuar persona të fuqishëm pranë kryeministrit Edi Rama. Ka qenë projekt që spostohet këtu, shkon lart. Projekt ky zgjero është punë 100 metra. Thonë projekti është 60 metra, këta është punë 100 metra. Ku do shkojnë këta? Pas tre, pa gjon, o gjunoj Zotit. Mos me ish përblyje. Ajo që ka ndodhën për para, ndashtë e astirin, ndashtë e pjesët e tjera, sikur nuk kanë qenë shumë transparent këto punë, e këton, edhe qytetarët kanë ngelur të pak naqë. Banorët e kësaj zone kërkojnë nga autoritetet shtetërore që banesat dhe tyre të cilat janë në proces legalizimi prej 15 vitesh, në rast shëmbije, të vlerësohen me çmimin real të tregut. Të friksuar edhe nga precedenti ndodhur në zonën e Astirit, ky komunitet i friksohet faktit se pas avancimit të projektit, ata do gjenden mes katër rrugëve dhe pas një mbështetje.